8 maj është dita ndërkombëtare e kryqit të kuqe, njërës prej organizatave më të suksesshme në botë, është fjala për organizatat të cilat ofrojnë ndihmë, ofrojnë dorën gjithë atyre që ka nevojë. E, dorën na kanë ofruar dhe vazhdojnë të na ofrojnë edhe neve që jemi në Kosovë, me që edhe këtu në vendin tonë, kjo organizatë ka degën e vetë, nëse mund të themi. Kështu, janë më shumë se 17 milion njerëz anë kanë botës që janë pjesë e kësaj organizate, e në mesin e tyre ka edhe shumë shqiptarë. Neve sot do të flasim për aktivitetet e shumta që po besojmë që kanë qenë të organizuara dhe që do të ngjajnë gjatë kësaj jave, për hir të kësaj dite, për hir të kësaj feste, të kryqit të kuq, të ditës ndërkombëtare të kryqit kuq. Për të folur për këtë çështje, un kam derën dhe kënaqësinë që në studio kam zotrin Burim Seferi, i cili është koordinator i emergjencave në kryqin e kuq të Kosovës. Burim, faleminderit shumë që jeni sot me ne. Faleminderit për ftesë. Dhe kemi Sami Shalën, një djalosh i ri, shumë i përkushtuar në punën vullnetare dhe është pjesë e kryqit të kuq. Sami, faleminderit shumë që jeni sot me ne. Atëherë, në çdo ditë të shënuar, neve mundohemi që bëjmë diçka më të veçantë prej ditëve të tjera. Juve në fakt keni çdo ditë të vitit keni të veçantë, me që bëni një punë vërtet të rëndësishme, një punë që u ndihmoni atyre që kanë më shumë të nevojë. Do doja që sot të dinim si është shënuar këtë ditë, keni pasur ndonjë aktivitet, diçka pak më ndryshe prej asaj rutinës suaj që juve bëni çdo ditë për të shënuar këtë ditë. Po, fillimisht ju falenderoj për ftesën. Si që të cekët e ju më herët, 8 maj është dita botërore e kryqit të kuq dhe qysmanës e kuqe, dhe kjo ditë manifestohet me aktivitete dhe manifestime të ndryshme në parë botën. 8 maj është ditëlindja e themeluesit të kryqit të kuq, ditëlindja e Henri Dunantit, zvicran i cili ky zvicran e themeloi kryqin e kuq për së parit herë. Henri Dunanti ka lindur në 8 maj 1828, shumë më larg prej kohës kur sot jetojmë, dhe në vitin 1863 krijon themelon kryqin e kuq, dhe sot 17 milion punëtar të staf të kryqeve të kuqe dhe gjysmëhanës së kuqe mbar botës e manifestojnë këtë ditë në mënyra të ndryshme. Në realitet nuk është vetëm 8 maj që manifestohet kjo ditë, për arsye se janë aktivitete të lloj-llojshme që vazhdojnë dhe neve e quajmë si java e kryqit të kuq, kështu që kryqi i kuq i Kosovës në Kosovë është munduar që të lansoj ose të paraqes aktivitete të lloj-llojshme për arsye se kryqi i kuq ka programe të ndryshme, projekte, aktivitete ku ju del ndihmë të gjithë qytetarëve, dhe faktikisht jemi munduar që sot të mirëpresim të gjithë vullnetarët, partnerët, bashkëpunëtorët e kryqit kuq në të gjitha 26 degët e kryqit kuq, për të takuar, për të bashkëbiseduar, për të parë se cilat janë vështirësitë e vullnetarëve, po dhe stafit, po ndërkohë dhe bashkëpunëtorëve të ndryshme. Sot në 26 degë janë mirëpritur të gjithë. Dhe sot, fatmirësisht, sot kemi edhe një vullnetar këtu së bashku me neve dhe besoj që është një ditë që duhet kremtohet për arsye se këta njerës, këta vullnetar, 24 orë në javët, faktisht çdo ditë, me vullnetin e tyre, me motivimin ku e gjenë dhe si e gjenë dhe janë në vazhdimësi me kryqin e kuq, apo thjesht janë afër komunitetit ku bashkëveprojnë dhe ku jetojnë ata. Motoja juaj për këtë vit është kudo për të gjithë? Po, edhe vitin e kalum ka qenë i njëjtë e moto dhe kjo besoj që do të vazhdoj dhe në 2020, mirë po ka tema të ndryshme dhe për këtë vit si nën tem ka qenë a e dini se, dhe me këtë rast dëshirojmë që të ju tregojmë të gjithë qytetarve se a e dini se qëfar ofron kryqi i kuq, a e dini se qëfar shërbimesh ose qëfar lloj aktivitetet ofron. Dhe ne me këtë aktivitet faktikisht për këtë vit e kemi para parë ose kemi planifikuar të kemi dimën e parë si një projekt vetëm e vetëm që të plotësojmë tri objektivat kryesore të cilat ka qenë. Projekti si projekt ka pasur objektiv garuese, pastaj promovuese që ka promovuar, edhe tjetra ka qenë, përveç për promovuese, ka qenë edhe motivuese për gjithë njerëzit të cilët janë pjesë e kryqit kuq. Do shta më vonë mundemi të flasim edhe pak ma shumë për këto garat të cilët me të vërtet kanë marrë ko. Edhe janë organizuar në qytetit ndryshme të Kosovës. Po, edhe është shpenzuar një kontributi madhë i vullnetarëve. Në regullë.
Do të besim tek vullnetarët. Njerëzit ndihmojnë njerëzit dhe ti mund të jesh vetëm gjurmua brenda qenies tënde dhe zbulo humanitetin tënd. Ishte kjo thënia që pash sot, të cilën e kishe postuar në Facebook. Është kjo gjëja që ja thua çdo ditë vetës kur nisësh bësh punën vullnetare në kuadër të kryqit të kuqsami? Po, e dona faktikisht në momentin që ti qasësh me kryqin e kuq, atëherë ti brenda vetës e ki atë obligimin që do të thotë në momentin që e kujton Henrin edhe mënyrën se si e ka kriju kryqin e kuq, atëherë vetë vullnetarizmi është gjeneza kryesore e humanitetit. Atëherë puna vullnetare të bën mundi mirë, përveç asaj gjendjes shpirtërore që ta krijon, që ti je në gjendje me ndihmu dikujt, që dikujt mi andresh ditën, që e keni edhe ju rubrikën ndreshe ditën tënde, ne nuk i andreshim ditën veti, por kujdesim t'i andreshim ditën dikujt tjetër. Do të thotë puna vullnetare është një punë të cilën nuk mundesh me përshkru me fjalë, për shkak se pavarësisht nështë ati kja gjendjen emocionale shumë të brisht për brenda, po në momentin që qasësh në punë vullnetare, atëherë është që dikush tjetër është edhe ma në gjendje ma të tronë se ti, edhe haron vetën tënde dhe kujdesesh edhe përkushtohesh për një me andresh dikujt ditën edhe me bo një punë të mirë, cilën ti ma vonë ki mu krenu me qatë punë, po edhe cila ka me të shpërbly, për shkak se tu e andresh ditën dikujt, ki me andresh edhe ditën tënde, për shkak se është reciproke dhe puna vullnetare është aja që të bënë mundi mirë, po një në nënë të bënë edhe me një vetën që ki obligim dhe i shoqnisë, edhe faktikisht vetë humanizmi ka lindë në këtë formë, dhe të që qka jemi na në gjendje për me bo me shoqnin, jo vetëm qka është shoqnia në gjendje me bo për neve, po na qka jemi në gjendje për me ufru kësaj shoqnije. Jo non stop me prit prej dikujt, po faktikisht edhe ne me qenë kontributëvënës, me qenë ata që muj me sjellë një ndryshim, muj me sjellë një punë të mirë, një punë dobishme, jo vetëm për vetëm, po edhe për komunitetin shoqnin për në përgjithësi. E qartë. Falëm për postimin që ke bërësat edhe për faktin për punën që bënë. Do doja të dija të ktheshim pak në të kaluarën, Sami, kur ke fillu me këtë punë? Cila ka qenë motivja, apo gjëja kryesore që ty të kanë zite dhe të ka thonë, okej, Samia, po do me qenë pjesë e kryqit kuq, po do me qenë pjesë e vullnetarëve ti? Faktikisht punë vullnetare kanë qenë qysh më ti, prej shkollës fillore të mesme, kur fillojnë ato aksionet për pastrimin, ta pasojmë shkollën, ta pasojmë, dhe gradualisht linda jo nevoja. Po, ekziston pak një hile e vogël, për shkak se unë jëmë studenti gazetarist, edhe tash atë promovimin e bëj pak ma shumë se vullnetarë tjerë. Për shkak se ka vullnetarë që janë ndoshta dërin 10 vjetë me tutje që vazhdojnë tjenë vullnetarë të kryqit kuqë, edhe ndoshta që janë pak ma të zbetë. Nuk është që prezentojnë atë që punën e tjerë. Nuk kujdesen shumë për PR-in e tjene. Po, arsia pse kujdesen shumë për PR-in e kryqit kuqë është kjo se mendoj që ka nevoj që njerëzit mu informu për kryqin e kuq, ka nevoj që njerëzit mu integru dhe mu afru afer kryqit kuq, do të thot që me gjithë vetën të ato, me ditë që e ki hapsinën që ti mundësh me kontribu për shoqnin, dhe faktikisht unë kam fillu para 2 viteve që veç të mere me aktivitet, po jo shumë intenzivisht për shkak të aktiviteteve dhe në shkollë, në studime, por me kryqin e kuq jam tash një vit e gjysmë që merrem me aktivizmin e kryqit kuq në degën e Podujevës. Dega e Podujevës ka një numër shumë të madh të vullnetarëve. Faktikisht kjo na ka kontribu, Facebooku na ka kontribu që të lidhemi me njëri tjetrin, për shkak se njerëzit e shohin që ti po merr pjesë në një aktivitet, edhe të pyesin se si është mundësia që dhonë me kontribu. Edhe unë t'jem pjesë të ti. Okej, hajde me mu, edhe kështu e krijon atë lidhjen mes nesh, do të thotë që gradualisht ne e marim një shok e mërë një shok edhe kështu e kryojmë atë rritin e vullnetarizmit. Sa ma shumë që kemi vullnetarizm, atë që ma pak dhe të ketë nevoj, shambull, qëshëria që të përkujdeset, të jemi barë qëshëris, dhe tëtë, por të jemi kontribut bënës të qëshëris. Kjo është njëra pëse e përdori pak ma shumë rritin social, nështë ashtë aje pak kitja vogë. E që bënë mirë që e përdori, me që po besoj që ka pasur edhe sukses, gjithë kjo hile që e ke bërë. Faktik është e ka atë suksesin e vetë, për shkak se njerëzit i nëzit, i motivon. Dikush e motivon për shkak se e ka pas atë mungesin e informacionit, ndikush tjetër e ka atë drojen që a mund dhe mund me qenë aj pjestarë që mund dhe me kontribu. Si plëcoj kushtet. Po faktikisht se cili plëcoj kushtet për qenë një vullnetar i denjë për qëfar do aksioni. Nuk është të thanë që t'jesh vetëm e punë fizike, nga njëherë edhe ideja kreative, vullnetarizmi të shumë e nevojshme.
Ti mundesh me kontribu me një ide, me një punë fizike. Ma dje edhe me postimet në Facebook. Edhe me postimet në Facebook, po. Shumë e vërtet. Burim e thamë që ju jeni koordinator emergjencave në kryqin e Kuq dhe unë do doja të mbeteshim pikrisht të kjo gjështje. Sa jemi të gatshëm ne, në fakt kryqi Kuq, të intervenoj në situata emergjente, si janë të përgaditur, si që ndronë kjo gjështje? Në realitet, kryqi Kuq i Kosovës, këto kapacitete ka filluar të ndërtojë prej vitit 1989, dhe për arsye se jo që nuk ka pasur kapacitete para vitit 1989, kryqi Kuq i Kosovës është themeluar në vitin 1925 pas luftës së dytë botërore, dhe të gjithë kontribuesit vullnetarët, aktivistët e kryqit Kuq i Kosovës kanë dhënë kontributin e tyre në forma të ndryshme, qoftë edhe në menaxhimin e fatkeqësive. E përmenda më herët, në pas luftës situata ka qenë ndryshe dhe kryqi Kuq i Kosovës ka mobilizuar të gjithë vullnetarët për ata të cilët kanë pasur dëshirë, motiv, kohë, që bashkangjitet kryqit Kuq i Kosovës dhe ka krijuar ekipet e veta për reagim në rastet fatkeqësive. Dhe kësi lojtë, kësi ekipe kemi dikun 6 lojtë ekipeve të cilët jenë të shtrinë gjithë në teritorin e Republikës së Kosovës. Kemi për shembul duke filluar prej ekipeve të menaxhimit të kampit që kam për detyrë dhe rol të menaxhojnë kampet në rastet të fatkeqësive të ndryshme apo qoftë edhe në rastet televizijës së popullatave për mbrenda apo jashtë shtetit. Kemi ekipe të ndihmës së parë për rastet fatkeqësive. Kemi ekipet për strehim, ekipet për rivendosjet kontakteve familjare duke ditur se në rastet fatkeqësive ndodhin edhe shkputjet e antarve të familjes apo ndarja e tyre. Kështu që kryqi Kuq i Kosovës ka një bashkëpunim bukur të mirë me Komitetin Ndërkombëtar të Kryqit Kuq, me Federatën Ndërkombëtare të Kryqit Kuq dhe gjysmanës kuqe, me shoqatat kombëtare dhe ka kontaktet e veta ku i angazhon dhe partner tjerë për të gjetur lidhje. Pastaj kemi programin e shërbimit kërkimit, kemi faktikisht ekipet e shërbimit kërkimet, po ashtu janë edhe ekipet tjera që ndihmojnë në mbështetje të institucioneve të vendore. Dhe tëtë kryqi Kuq i Kosovës është pjesë e grupit ndërinstitucional në Republikën e Kosovës që kontribuan ose ndihmojnë institucionet. Kemi një marrëveshje të bashkëpunimit në Agjencionin për menaxhimin e emergjencave dhe ku dhe me dokumentacion, me legislacion, me dokumente jenë të reguluara, kryqi Kuq i Kosovës është pjesë e planit reagimit kombëtar, po ashtu është edhe pjesë e sistemit të integruar të menaxhimit e emergjencave në rastet të ndryshme fatkeqësive. Kryesisht kryqi Kuq i Kosovës ka rolin mbështetës, rolin mbështetës për institucionet. Neve si kryqi Kuq i Kosovës në vazhdimësi bëjmë ushtrime, thjesht në këto ushtrime sforcojmë veten apo e shohim veten deri ku qindemi në raste fatkeqësive dhe kryesisht ushtrime në praktik, ushtrime fushore bëhen në bashkëpunim shumë kushte me Forcën e Sigurisë të Kosovës. Një ushtrim të tillë kemi pasur vitin e kaluar, është quajtur ushtrimi Shqiponia 5, ku kemi marrur jo për të lëvdruar tash kryqin e Kuq, po kemi marrur lëvdatat shumë atë mira, jo vetëm prej FSK-s dhe partnerve interinstitucional, po edhe prej ushtarve Amerikanë, prej Ajovës dhe kështu me radhë. Dhe mund të them lirisht që vullnetarë tonë, se gjithë ta që punojnë në rastet fatkeqësive jenë vullnetarë. Thjesht për të përmbyllur këtë çështje, këtë çfarë tha kolegu të thotë Samiu, se kryqi Kuq i Kosovës pa vullnetar nuk mund të ekzistojë dhe kryqi Kuq i Kosovës falë sot rezultateve janë puna e vullnetarëve. Dhe kështu që kryqi Kuq çdo ditë falenderon vullnetarët për arsye se pa këta vullnetar nuk do të kishte rezultate. Nuk është kjo vetëm Kosovë, puna e këtyre vullnetarëve përmenda një shifër pak më herë 17 milion gjinden çdo kund, do të thonë çdo shtet në botë. Mirë po, në Kosovë është pak më ndryshe, jemi më shumë më krenar për arsye se i ndjejmë më të afër. Nuk e di, është lloji i bashkëbisedimit apo mënyra se si bashkëpunohet mes kryqit Kuq dhe vullnetarëve. Kështu që a ka vend për përmirësime dhe a ka vend për
mu bashkëpunu ma shumë në rastet menaxhimit fatkeqësive, normalisht se fatkeqësit janë papritura, ato munden me qenë me përmasat e ndryshme. Në vitin e kaluar, në vitin 2016, vitin e kaluar në muaj nëntor, neve kishim vëshime kishim në regionin e Kordujevës, në Vushtri, në Rahovec, edhe kështu që kryqi i Kuqi i Kosovës, falë mobilizimit vullnetare, po ndërkohë duke falimderuar Federatën Ndërkombëtare të Kryqit të Kuq në përmjet drefit, që është një dokument që kërkohet për të mbështetur disa familje, dhe në këtë rast kemi mbështetur 313 familje në pikat e prekura. Dhe për sëri, ndoshta nuk bëhemi të për falë vullnetarve, falë tyre, dhe thëtë është arritur ky rezultat. Dhe rezultati më i madh është këta vullnetarë motivohen, për arsye se kur e shohin një person në nevojë që pranon ndihmën e duhur, pranon kërkesat që i ka, nevojat që i ka, atëherë nuk ka problem më të madh për vullnetarët. Vetëm se duhet ju lihet në dorë besimi, kur e kanë besimin nga kryqi i Kuq në këtë rast, dhe besoj dhe jam shumë i bindur se kryqi i Kuq Kosovë çdo herë ju lën jo vetëm besimin, po edhe projekte dhe aktivitete. Po, se vetë aktivitetet dhe projektet janë motivim për vullnetarët. Unë në fakt, para ca vitesh, nuk e di nëse ka 2 ose 3 vite, kam qenë pjesë e disa aktivitetet që po organizon të Kryqi i Kuq. Edhe ajo që më bëri më shumë t'i përshtypje, në fakt që unë bëra një me vullnetarët që ishin aty, me që doja me çdo kush që s'paku a ditë të kontribuaja dhe unë. Ishte që pas gjitha saj dite që kishte fillu dikur rrethorës 9:30 mëngjes dhe po përfundonte rrethorës 6, asë një ani prej pjesëmarrëve që ishim në ato makinat që i keni ju, nuk thoshte që ishte i lodhur. Tek se cili prej tyre, unë për vete kam arritur të shoh një dozë gëzimi që ndërlidhej me pak krenarie, me shumë keqardhje për gjendjen e njerëzve të cilve neve ju kishim dërku, sa do pak ndihma që ishin përgatitur për një fest të caktuar para saj atyre viteve, do të thotë. Kjo më intereson të marrë nga ti, këtë përshtypje që juve keni, këtë dashurit madhe që merrni nga njerëzit, edhe natyrisht më pas si ndërlidhen këto të gjitha bashkë. Po, Dona, është e vërtit, do të thotë puna në teren edhe puna me palë, do të thotë që ti kemi ndihmu, ato të motivojnë ty edhe janë nxitëse për ty, për shkak se ndodhë në rastet kur kemi për shkak të shpërndajmë ndihma tek skamnorët. Mjafton një urim i ti të shpërblef Zoti, një urim që më ka mbetë shumë kujtesë dhe që më besoj që më ka ndihmu shumë është, shpërblef Zoti, të shlirov Zoti në ditën më të vështirë tënde. Do të thotë ai urim ty të jetë në kokë dhe gjithmonë ty të brenda e ndërgjegja edhe pret ditën e vështirë apo ndihmon ti vjen apo kthehet edhe fakti që kthehet është shumë reciproke ajo që kontribon. Burimi po tregon shumë modest kur po thotë që fal vullnetarve e përmendi 2-3 herë, por nuk po tregon që edhe këta e bojnë një punë shumë të madhe. Ndodhë që i të rrasim vetë mbramje, të mërë mbramje. Nga njëre harrojmë atë pjesën që këta mund dhe me qenë familjarë. Që kanë edhe jetën tjetër për vetë tjetër. Ne jo bojmë pak presion, por këta kur nuk hezitojnë që me qenë bashkëpunuse dhe me vullnetarë. Dhe këta jenë nxitë si tonë. Kryqi i Kuq na motivon neve edhe na jem taj ata katalizatori që muj me kontribu edhe me nëndzit për para. Po të mos si lëshin këta mirë me neve, ne këshëm ndërprej, atë të vjetin 2-3 edhe këshëm thonë hajtë u lova, nuk përshkoj. Po dhe thëtë është një motivim shtes për i këtynë edhe e falendrojmë këta që na motivoj neve, edhe janë shambulli joni, përshkak se fillimisht edhe këta e kam fillu si mënyrë vullnetare, po ajo nuk të ri. Qka është interesantë se Kryqi i Kuq të ajak një ndjesi sociale. Ti gjithmonë kime qenë, ka me ndryshu ajo sjellja jote në raportin social. Gjithmonë, edhe nëse je me ombrell dhe të rashi, e shetë dikon tjetër, kime thonë, hajte marë këta se e kiat një ndjesi, kriot një ndjesi që lidhësh pak ma shumë emocionalisht me njerëzit. Edhe pse ka njerëz, unë për vetë kam qenë pak ma asocial, përshkak se nuk jem shushnu shumë me njerëzit. Po në momentin kër jem kyç me Kryqin e Kuq, mu ka kryu ajo ndjesia që me perceptu pak ma ndryshe punën me njerëz. Që me ndëgju dhe një zatë tjetër, me këshirë mos dikujna, një veprimi jyti mundet me kontribu për ta ose jo. Kjo është ajo që të ndikam, po du të mi falendru këta që janë motivi joni. Mire, dhe njëve po i falendrojmë që juve i motivojnë ka shumë. Burimi, përmendëm në fillim
e tham që përveç faktit që juve shpërndani ndihma, ju ndihmani njerëzve më me nevojë, po organizoni edhe trajnime siç ishte ky i fundit që ishte për dhënien e ndihmës së parë. Në fakt, Kryqi i Kuq i Kosovës është i organizuar në nivel qendror dhe në nivel të degës. Në nivel, faktikisht, në kuadrë të Kryqit Kuq i Kosovës ka projekte dhe në kuadrë të projekteve janë programe, në kuadrë programeve janë projekte dhe në kuadrë projekteve janë aktivitetet. Në këtë formë është një degëzimi po. Kështu që kemi programin e shëndetësisë, programin e mirëqenjes sociale, programin e menaxhimit të fatkeqësive që bisedum pak më herët, dhe gjitha këto programe dhe projekte kanë ndër veti çështjen e vullnetarizmit, pa të cilët nuk mundet të anashkalohet. Dhe një prej tyre, do thotë, në programin e shëndetësisë është projekti i ndihmës së parë dhe në kuadrë të vitit 2017, në nëntor të vitit 2016 kemi filluar me planifikim që këtë vit dëshirojmë të ju ofrojmë diçka më ndryshe qytetarëve të Kosovës apo kryesisht nxënësve të shkollave të mesëve, të rinjve. Dhe kemi parapar ose kemi planifikuar të organizojmë gara të ndihmës së parë, të cilat janë me të vërtetë shumë të rëndësishme. Kemi filluar fillimisht në të gjitha 26 komuna, në realitet 25 komuna, për arsye se në komunën e Trenasit nuk na është ofruar leja prej drejtoratit të arsimit të komunës së Trenasit, për arsye të panjohura, të themi, kemi edhe kësi lloj vështirësive si Kryqi i Kuq. Edhe kjo ndoshta është e mirë që të diskutohet dhe të dihet, por megjithatë nuk na ka ndaluar që në 25 komuna në të gjitha shkollat e mesme, fillimisht instruktorët e ndihmës së parë të Kryqit të Kuq Kosovës të organizojnë kurse të ndihmës së parë çdo herë jashtë procesit mësimor, pa dashur të dëmtojmë ose dëmtojmë procesin mësimor. Pas kurseve, shkollat e mesme përmbrenda kanë krijuar ekipet e ndihmës së parë dhe shkollat e mesme në nivel komunës kanë bërë gara. Ekipi më i mirë është vlerësuar nga komisionet profesionale të nivelit të komunës të degës dhe këto ekipe fituese kanë kaluar në gara regionale. Janë majtur 6 gara regionale ku komuna me komunë përfaqësues kanë pasë shkollat e mesme, kanë bërë gara dhe ku kanë dalë 6 ekipe. Unë do të kisha dashur t'i ceki këto shkolla për arsye se kemi pak të zgjo. Për shembull në regionin e Prishtinës fituese ka qenë doktor Ali Sokoli, shkolla e mesme e mjekësisë. Nuk ishte si të mos ishin atë. Nuk do të thotë kjo për arsye se në komunën e Prizrenit ka fituar shkolla e mesme Rushdi Berisha nga komuna e Dragashit, ku dhe komuna e Dragashit ka kontribuar shumë, ku të gjithë faktikisht një ekip të madhe ka organizuar transportin deri në Prizren. Shkolla e mesme mjekësis Pejës, ndoshta që ndërlidhet me atë pjesën e juaj, Gjavita Ahmetin në regionin e Qilanit, Ulpiana e Lipianit në komunën e Ferizajt dhe shkolla mesme Uni në Vushtri. Të këto 6 ekipe të premte, këtë premte që i bjen 12 maj në ora 11, do të takohen në nivel të garave republikane. Kështu që unë si medium të televizionin 21 juftoj, ti shiqoni se si këta nxënës të shkollave të mesme jenë në gjendje të ofrojnë ndihmën e parë, do të ketë inskenime të ndryshme. Andaj manifestimi ose përmbyllja e kësaj javës do të jetë të premten në amfiteatrin e liçenit të Gërmis. Do të ketë edhe aktivitetet tjera, do të ketë 3 vendet e para, po për aktivitetet tjera do të jetë dhurimi vullnetari Gjakut, do të disa të rinj nga komuna Shtimës do të tregojnë talentin e tyre në përmjet vizatimeve, ku do të shfaqin çështjen e Kryqit Kuq. Pastaj do të ketë edhe valsim, arktim, takim. Do të vinë të gjithë, do të thotë, vullnetarët prej krejt Republikës Kosovës, vullnetarët Kryqit Kuq, do të takojnë, do të bashkëbisedojnë dhe do të jetë një mundësi shumë e mirë që të takojnë edhe partnerë tjerë që do të jenë pjesë e këtij aktivitetit. Dhe për fund, Samim, do doja shumë shkurt më thoje, pse duhet jemi pjesë e Kryqit Kuq, pse do duhet të ishim vullnetarë?
Arsia pse duhet me qenë vullnetar, do të thotë lidhet me thonjen që pas e lexuam në Facebook që kam postuar, do të thotë që brenda vetes më pa, nëse ai ti çaj personi që mundesh dikujt të më kontribuo dhe më ndihmu. Ai jam on ai personi i cili mund të më ndryshu për të mirën e kësaj shoqënie. Edhe besoj që po, secili prej nesh jemi. Secili prej nesh i ka ato vetitë veta, karakteristikat e veta që i duhet kësaj shoqënie. Dikush ka më shumë të mira materiale, jep pak. Dikush ka dije pak më shumë, jep dije për tjerët. Dikush ka forcë fizike më shumë, jep forcë fizike për tjerët. Do të thotë secili kemi atë elementin në cilin mund na me kontribu. Kjo është arsyeja që ne jemi njerëz social dhe jemi për njëri tjetrin. Falenderoj shumë për kohën që keni gjetur sot për ne. Unë do të përmbyllja këtë bisedë me këtë që thonë, të japim pak nga vetja, atë që e kemi të japim edhe për tjerët. Faleminderit edhe juve për ftesën. Shumë faleminderit.